إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال جل وعلا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، قال جل وعلا: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. وبعد، تحية مباركة من عند الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nazni, ju përkujtoj mas pari në ato që ka përkujtojnë shpesh vëllezërit, se ato që kanë las afrohen përpara. Qëllimisht, nga se shpesh kjo po ndodh ato që disa po rrin lart, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, jo pse është e jona kjo, po është fjala e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam se kur janë ulë me pushume në ndonjë vend, nuk i ka leju që të ndahen grupe. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam po i ka urdhëruar që të mbledhen krejt bashkë me një vend sahabët. Nuk e ka pëlqyer këta pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Vazhdojmë pra me dersin ton, e që kemi për shkollën laike apo për laikët. Dhe kemi mbet se mjetet, mënyrat të cilat i përdorin laikët për me shti këtë mendim, këtë teorinë e tyra në mesin e muslimanëve. Këtu kemi mbet edhe vazhdojmë. Të parën të cilë mundohen ato me ba edhe veprojnë është mashtrimi i disa njerëzve të dopt nga imani. Në thanë, imani i tyra është i dopt. I ofrojnë atyre pasuri edhe venda të punës, apo i ofrojnë atyve gra, vetëm që ti shtin të flasin edhe tirin ndavetin atyre në tirin atyve në shkollën laika. I shtin të flasin ato që njerëzit i ndëgjojnë. Mi po para se ti shtin me fol ato, ja bojnë aty një reklam të madhe, shpesh, në përmediuma, qëllimisht, të cilët ata i kanë dorë, për mi nxirr ata me robet të ulemave. Del, e ban një reklam të mirë për ata, edhe për një kohë, e njefti atë person se është alim i madh, dietar i madh, mendimtar i madh, i cili zgjidh gjithat problemet që kanë ndodhur në mesin e njerëzve. Kështu ta paraqesin ata para popullit. Nëpërmes mediumave, e pastaj i thonë tash se ti fol që të ketë fjala e tij në vend mesin e njerëzve. Edhe në këtë mënyrë ja përcjellin muslimanëve punë, mesin e muslimanëve do të thjeshtë të cilë nuk i njohin këto probleme. Edhe kështu pastaj fillon muslimani edhe e simpatizon atë kafirin e madh të cilët e kanë mësuar ata. Dytën, marrin studenta edhe i qesin nxirin e tyra në vende ku ka bin kjo lloj teoria, do të thotë shkolla laike në parandim. Edhe pasi që ku të bajnë mukësi ato mi qunë vendet e veta, ja vapin aty e ka një shkallë diturisë, e bojnë doktor. Këj person është doktor fulani, profesor filani. Edhe ku të thejnë ato, pastaj ju vgjejnë vendet e punës. Edhe ku ishtin e për instituta, ishtin e për fakultete, universitete, me dhonë mësim. Këto persona që t'ja hapin islamin këtë ndrysha, që ju bojnë probleme në vetë aty në menduar në njerëzve, t'ja pështjellin gjitha punë të muslimanëve, e sidomos studentëve. Pastaj kur e ditë se çfarë veni kanë ato intelektualat në mesin e popullit, e merr vesh se sa kanë sherrri i këtij vepra në mesin e popullit, sa shart madh po mund kanë këto me bë.
Pasi që të e di se udhëheqësat të cilët udhëheqin popullin janë çato intelektualet të cilët janë në punë universitete japin mësim. E kur ta marrin ato mësimin prej çtyve, tani e shefti se ti ka me kur zon dot, edhe dije se pastaj populli janë shpasuesi atyra, e ato thirrin pasar zjarr, ndërsa ne me ato shkatirrim në xhennet. Punën e tretë që ne mundohen edhe e bojnë është me soptu dinin pjesë edhe rritin fjalën edhe shkrimin në përçështje dëgëzore të islamit. Do të thonë çështje të fiqhit vogla, edhe i zojnë njerëzit me këto punë. Edhe i lajnë disa punë të mëdha. Zihen tash edhe fillojnë polemikën, do të këto tena nuk ndodh shumë, mirë po në botën arabe ndodh kjo më shumëti. Që ditësh e shef njëri i cili s'ka mësuar 2 ditë shkollë islame, e thirr muftian atë në studio, edhe tash fillon mbi bë polemika ti me një mesele të vogël të fiqhit. Pse kjo ashtu, pse kjo kështu, pse kjo kështu, bojnë kështu polemika me ulemat, edhe me thirrsat, edhe me talebët, kërkuesit e diturisë domethënë seriatit, qëllimisht që ku të zihen këta me këtë problemin tash ti më zgjidh problemin atina që ju ka përshtyllë në krije, e që ai e di shumë mirë çfarë, po qëllimisht që pastaj këto mos kanë kohë zihen me punë të mëdha. Nga se ta ka hum kohën tash se ti dosh më shkruaj një libër aty për më bë më sqaru problemin se çka është ky problem, si zgjidhet ky problem, kjo mesele e fiqhit, ç'është e vogël, e ta hum kohën vend se ti më shkruaj një libër të madh për një çështje, një problem të madh, nëse më shkruaj talimi për këtë, ai ja dha kohën krejt, ti ja sqaru këtë problem e vogël, këtë mënyrë hecën ata. Paraqitja mënyra tjetër të çka veprojnë, i paraqisin ulemat, edhe thirrsat, edhe talebët, studentat, si njerëz aukton të cilët i kanë humb akhlaqin, s'kan akhlaq, s'kan moral, edhe janë njerëz kërkues dunjas, të cilët kërkojnë vetëm se vende puna, edhe ju interesojnë ngrat atyva, edhe kështu ja paraqisin të njerëzve, ja ofrojnë këta njerëzve, kështu që njerëzit pastaj fillojnë me humbën besimin te këta njerëz. Edhe kështu që më mbet aty o borri i davetit, thirrja atyre. Tashmë mos me pas punë, problem me haxhallar. Shumë lehtë, nga se tash ti haxhallar janë bën njerëz pa besueshëm te populli, kështu e paraqisin, pastaj ato bëhen të besueshëm tek ato, kur flet hoxha mos ndëgjohet, e kur flet ai, ndalen se çojnë krejt se llogaritin si njerit mëshëm se ka ardhur me doktoraturë. E fillojnë edhe i rritin problemet që kanë polemik mesin e dietarëve në disa çështje të fiqhut, për shembull, është polemik mesin e dietarëve, edhe atë rritin pastaj këtë problem, e rritin mesin e popullit, edhe dënia me paraqit popullit se çdo gjë në fe është polemik. S'ka kur gjë që do të me besuti edhe me pas bindjen ata, edhe s'ka atë me polemizu. Kështu mundon mi afru njerëzve që mi dhon aty shansa tani me bëj polemikë në çështje të cilat s'ka polemik. Kështu që mi dhon aty në rasti edhe ata pastaj kur vepron çështje të cilat s'do të me vepruaj ashtu, thotë ka polemik në këtë çështje. Kan lejohet, kjo ka dikush ka thonë lejohet kështu, e pastaj ai vepron shumë lehtë edhe kështu ja bën njerëzit që të largohen nga çështja. Nga se kur ndikon kjo, edhe kur t'ja mush njerit menën se me të vërtet islami kanë këtë polemik, edhe në çështjet e besimit, edhe të imanit, edhe aty këtë polemik, atëherë thotë kjo çka kanë kjo punë vrarën e kthan edhe demoralizohet më njerë ky person edhe mundo dobësohet çështjen e besimit. Mënyra tjetër, hapja e instituteve, hapin universitete në vendet ku jetojnë musliman, hapin qendra kulturore. Edhe për mbikëqyrjen e atyra mbesin shtetet e perëndimit e shiqojnë ata. Qëllimisht, pastaj çojnë vet profesorat e vet japin mësim, kështu që mi dobësue muslimanët me besimin e tyre, edhe të njëjtën kohë mi mësu njerëzve që këtë shkollën laika se Islami s'ka nevojë më kanë pjesë me marrë në çdo anë të jetës tone pjesë Islami. Mi po më shumti ku atë i shtin hund edhe përzien, është në fakultetet ku krijet sociologjia, në fakultetin e sociologjisë, psikologjisë edhe filozofisë. Për atë i gjon gjithmonë se profesorat e këtyre landeve auton më problematik me çështjen e islamit edhe ndoshta më shumë të shka sulmojnë islamin. Pastaj kapën mënyra tjetër, kapën për disa rregulla të islamit që ulemat i kanë vënua, edhe i kanë vënu kushtet edhe çysh veprohet në ato rregulla të islamit, ndërsa
ai i merr ato rregullat e islamit edhe i flet. Megjithëse se ai jo që i beson ato, jo pse e beson se prej islamit nxjerrin të rregulla, po vetëm se mja përzi muslimanëve këtë çështje, sidomos popullit thjesht, edhe fillon pastaj çet hukma, çet fatvaja prej vetes, pa kur një farë diturie. Në të pa pas kur një farë arsye, nga se i përdor ato rregulla jo në vendin e vet, edhe vjen përfundimet të cilat nuk do të më ardh. Edhe këta e bojnë vend piknice këto rregulla, ku nisën edhe pastaj i marrin gjithë ato sistemet ekonomike apo çështjet politike, i nxjerrën edhe i shtinë për vendin ku jetojnë musliman, edhe ti me nuk ki mundësi me njoft apo me hetu këtë se çka po ndodh. Nga se kur e shef argumentohet me rregulla të cilat kanë bazë në islam edhe tek ulemat janë të pranuara. Edhe habitën musliman e të qysh me dhonë kur kia shef ku po bazohet në rregullat të cilat ulemati kanë përdor. Mirë po populli veç nuk është në gjendje mi kuptu këto, sa është i përdor ato rregulla pa vend, jo në vendin e vet, qysh i kanë kustet mu përdor ato. Edhe kjo është ndoshta mënyra apo rruga më e rrezikshme të cilën e përdorin, nga se është më e rënda me hetue populli se çka është ndodhur me ato edhe çka janë të vepru ata. Edhe si thamë se kjo nuk është prej imanit tyre se besojnë ato rregulla, apo se besojnë se islami përfshin çdo gjë, e pastaj që do të na nxjerr rregulla edhe me vepru me ato, po e kanë qëllimisht i mënyrë apo mjet me të cilën arrin qëllimet e veta të humbura të kufrit. Në të janë disa çka i përmendëm na, ndërsa musliman do të thotë muslimanëve ju mbet një vajib, një obligim i tyre çka do të me krij ata. Nëse kur e shoh hallin e muslimanëve në këtë rast, atëherë çdo musliman e ka obligimin e vet të cilën do të më dhanë për me luftu këta edhe me ngjallën dinin e Allahut subhanahu wa taala. Në të veprimi i tij gjithmonë do të jetë që me ndrua këtë hallin e muslimanëve në të cilën muslimanët jetojnë në ta. Qoftë ajo të cilën dosh me dhanë ti nga koha yta, apo nga pasuria yta, apo veten tona, apo djalin tonë. Nga se për me ndryshu këtë çka po ndodh me musliman, patjetër do të më dhanë gjonat më të shtrenjta që i ki para vetes. Ajo është koha, ajo është pasuria, ajo është zhvetja, ajo është djali, ajo është vllau, ajo do të gjonat më të afër që kia, patjetër do të më kanën burr i cili i jep ato për me ndryshu hallin e muslimanëve, nga se ki të obligueshëm me ata. Megjithëse ato të cilët do të më dhanë mundin e vetë më shumëti, janë dietar, talebët edhe thirrsat, ndinin Allahut azza wa jall, edhe ato që kanë fuqi. Me në fjalë tjetër, njerëzit e lapsit, njerëzit e kallashin. Në të dy palë do të më dhanë të dy palë do të më dhanë mundin e vet për me nxjerrën umetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për këtyre rreziqeve, të cilat janë kërcënuar nga perëndimi edhe nga kufri. E si mbet muslimanëve nga dalja e saj vetëm se me dituri edhe me punë. E mbet mënyra e vetme me dalë për kësaj gjendje të keqe të cilën e përjetojnë muslimanët vetëm se dituria edhe puna. Nga se dituria do të më kanë e dituri e cila të nxjerr, patjetër do të më kanë dituria e cila e pason atë puna. Do të thotë jo dituri pa vepër, po dituri me vepër. Ndërsa vepra pa dituri prish më shumë se sa që në rreç. Do të thotë, do të më bëj të dia të bashk. Jo mu mundu me pas një dituri, me mendu se ndryshon puna vetëm se me dituri pa punë. Jo, dituri të cilën e pason atë dituri vepra. Edhe mos mendon diku se ndryshon me vepër pa dituri. Nga se vepra pa dituri prish më tepër se sa që në rreç. Ndërsa kur flasim na për diturim, nuk kemi për qëllim me njoft disa mesele çështje të fiqhit, degëzore që janë, apo që thënë më sekondara, e pastaj me mendu se ti me ato që i ke njoft, apo me disa edebe të islamit, apo me disa tradita islamit që kanë vetë, me mendu se ti nësi i merë këto, edhe vepron me këto, kime zgjedh problemin e muslimanëve, umetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, apo nëse i mëson ato dhe i vepron ato, e ke zgjedh edhe ka mu zgjedh problemin e muslimanëve. Për këtë dituri nuk e kemi fjalën. Po, apo mi rrit që të në gjana,
edhe mi qit me një peshoj, edhe mi adhon asaj masën më tepër se sa që ja ka dhon Islami vet. Në të të rrit, i merr ato në mesele, i mëson, e pastaj i rrit e i ban më tepër se sa që ja ka dhon Islami atë vlerën atyre vepra. Po, e ban në peshojën tonë, ato vepra edhe ja vep hakin, atë sa ja ka dhon dini Allahut Azza wa Jall. As më tepër, as më pak. Mirë, po për diturinë që kemi fjalën, na është ajo dituri e cila trashëgon në zemrën tonë besim qartë, pastër, të bindur, në zemrën tonë, e cila ndikon të ta dush Allahun subhanahu wa ta'ala, edhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, edhe dinin e tij mbi çdo gjë. Kjo është ajo dituria e cila kërkohet prej muslimanit. Dituri e cila të shton me dashur Allahun edhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, dinin e Allahut azza wa jall më shumë se çdo gjë tjetër. Edhe e cila të nxiti në vepër për hir të Allahut azza wa jall, që mu ngrit ki din edhe më sundu në tokë ki din e jo sisteme tjera jashtë islamit, dinit Allahut azza wa jall. Edhe nëse kjo kërkon prej teje që ti më dhon veten tonë, edhe ajo që ka më e shtrenjtë ti. Kjo është e dituria e cila kërkohet prej muslimanit. Ndërsa tja nuk arrin vetëm se me dituri sakt, nëse ti e njeh Islamin ashtu që do të me njoftë. Nëse e njeh Islamin gabimisht, nuk e njeh ashtu që e ka zbrit Allahu, e që e ka përcjell pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ti smunesh me kam prej atyre të cilën ke me dash Allahun edhe pejgamberin edhe dinin e Allahut më shumë se çdo gjë, edhe s'ki më kam prej atyre të cilët e japin veten e tyre, edhe ajo që kanë më shtrenjtë të ata për me sundu dini i Allahut azza wa jall në këtë tokë. Pastaj, ajo që ka obligohet me ditën, është doshmi ditën rreziqet që ka i vinë muslimanëve. Umetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e të njofsh miqtë të tu, e të njofsh mikun tan, edhe të njofsh armikun tan, cili është edhe prej cilit duhet të ruhesh, edhe të njofsh thirrjet e kufrit, e të njofsh të cilat e shkatrojnë umetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e të njofsh thirrjen e cila ndihmon dinin e Allahut azza wa jall. E ti duhesh pastaj muslimant, e ti urrejsh kafirat edhe të armiqësh. Kjo është e dituria e cila kërkohet prej çdo muslimani. Nëse është prej obligimit muslimanëve kërkimi i diturisë edhe mundi që mundin ta japaj për me arrit ata, për me qenë njeriu shiqus e për mi pa gjanat edhe mi kuptua, nëse është kjo është obligueshme, atëra i obligohet atyre të cilat, sidomos atyre të cilat shpërndajnë libra apo shkruajnë libra mas shumëti. Nga se këtyre kur ju duhet kjo, në pos dituri ju duhet që shpërndarja librave apo botimi i librave apo shkrimi i librave tjetë në lidhje me muslimanin, me këtë muslimanin, do të jenë libra të cilat e mësojnë muslimanit gjitha anët, e jo vetëm me një anë. Jo të jenë libra të cilat i shpërndan edhe mësën vetëm disa mesele që është të fiqhit, e ku të fshirë në tjetër anë, e shpras biblioteka e muslimanit. Në këtë mënyrë ja, përse muslimani obligohet me njoft, për me njoft islamin, pa tjetër do të me pas këtë peshoj edhe me adhon hakin zëgjaja. Në të biblioteka e ti, do të ketë në bibliotekën e ti, edhe libra të cilët kanë të bëjnë me akida, edhe libra të cilët kanë të bëjnë me fiqhin, edhe libra të cilët kanë të bëjnë me politikën islame, edhe me gjitha gjana. E jo vetëm se një anë, nga se kjo nuk mjafton për muslimanin, edhe ki nuk ka mundësi me e njoft realitetin nëse është në këtë mënyrë. E as tje pranësi njënës anë, njënës palë, e t'i le tjetërën anë. Të mirët me një anë edhe të rritat anë, ndërsa tjetërën anë të nëshman edhe të lëgërisë si punë krejt e vogël dhe se nuk është obligimi si me njoft atë. Në këtë rast obligohen ato të cilët i botojnë libra e ato të cilët i shkruajnë libra që mos mi dhanë kështona me fillua botimin e librave, nga se këto që përflasim, na nuk përflasim vetëm për këto, po kjo është ka pëndonë do të thonë botën arabe më tej përse sa këto. Në të jo mu botu librat edhe mu shkujt vetëm se me një anë
edhe këto e kanë të obliguar që bibliotekat e tyre me botu libra, të cilat kanë të bëjnë me shumë çështje të islamit, jo vetëm se me një çështje. Po me shumë çështje të islamit për me pas njeriu njohuri rreth islamit. E kjo është ka e cila i mungon muslimanëve edhe në botën arabe, edhe të na. Nga se në bibliotekat e tona, nëse kthehemi këshirmi të shtëpia, këshirën sa lëmi të ki librat fetare. E në çfarë lëmi janë të përkthi librat, e në çfarë lëmi janë të botu librat. E kime po atër, atëne, nëse shqyqon, kime po atëne damin e kësajna. E ka pozitivitetin e vetë, me një anë, një po dami i saj është, se e ke kuptu dinin e Allah të zërgjën. E ke kuptu islamin vës një pjesë. Se ke kuptu islamin, edhe s'ki mundësin këtë mënirë me kuptu islamin ti komplet. Nga se ti ke marrë veç se me një anë. E qysh keme kuptu e pjesën anën tjetër kur të s'ki qka me lezu e para vetës. Kur flasim në për këta nuk kena për qëllim sa disa gjanat fëkrit do të milanën krejt, qysh kanë thonë disa. Se këto janë ketë punë vogla dhe s'ka nevoj për ta së bidit, jo. Qëllimi kryesor është që ti mi adhanë çdo gjaja hakin e vetë. Mos me ndodhë që ti një meselet fëkrit që shka ndodhë për shembull të nanë që shka ndodhë, si do mos të matë vjetër, se kur të vesh do meselet fëkrit, ashtë mundohët me i di qoma, apo e ban të madhe kush e disa, kur të vesh dhe veç, kur të pys meselet të akides të besimit, e gjenë katastrofë. Pse? Nga se çështja e besimit, çështja e tauhidit vjen para çështjeve të fëkrit. Pse prej çështjeve të fëkrit nuk mundet më llogarit njëri i cili se ka humbë rrugën është në dalalet. Ai njëri i cili ka gabuar meselet fëkrit, nuk ju thuhet që njëri ka dalë në dalalet. A më njëri i cili ka humbë rrugën në çështjet e besimit, këtij njeri i thuhet ka dalë në dalalet. Ata të cilët ju dash kam ju dhënë rëndësi më tepër, kuptohet se çështja e akides, besimit, tauhidit, kjo he në rejnin e parë, e të që dëshmi adhanë kësaj hakin e vetë. Kohën mas shumë si për më kësu. Ndërsa çështjeve të fëkrit, dëshmi adhanë hakin e vetë, edhe atyra, po është haki më i vogël se sa i besimit. E mos mendohet të muslimanët, kur ta qelsh atë në bibliotekën e muslimanit, apo bibliotekat ku shesin libra, që ndodhë, na po flasim më tepër të ndodhë në botën arabe të na, vetë se kanë filluar libra, e gjen librat atyve për gjën, e gjen librat për sihr, e gjen librat për devotshmëri, gjen librin për asketizëm, gjen libër për azkar, thon lutjet çka do të më bëj zikrin, gjen libër për fadailul a'mal, për vlerën e veprave të mira. Edhe pjesë tjera të vega sa kanë çështjeve të fëkrit, ndërsa nuk mundesh me gjetë një libër oksan thjesht i cili flet për hallin e muslimanëve, se çysh janë të jetuar e çysh do të me kuptu ata hakin e çysh do të me vepru me ata. Nuk mundesh me gjetë për shembull një libër i cili flet për fiqhu siyasa, oksan. Fiqhi politika, oksan, fiqhi politikës, kuptimi i politikës islame. Këta s'mundesh me gjetë. Apo nuk mundesh me gjetë libër i cili flet për grupacionet apo për teoritë, apo për partitë që kanë dalë para njerëzve. Nuk gjen libër ku flet për shkollën laike. Nuk gjen libër i cili flet çka demokracia në peshojën islame. A këtë çështje kanë bëjë me çështjen e besimit. Nuk mundesh me gjetë aftën libër, ashan me gjetë libër, nëse gjen këtë pak, se çka është nacionalizmi në peshojën islame. Nuk mundesh me gjetë libër se çka është socializmi në peshojën islame. Nuk mundesh me gjetën libër i cili flet për bazën e partive të cilët janë ngrit në akidet kufrit. Pse po e thamë në këta? Nga se çdo parti ka akiden e vet. Këta më sa në këtë rregull vllazni. Çdo parti e cila ngrihet në bazë të akides. Ose është në akidet islame është ngrit, ose në akidet kufrit është ngrit. Njëna pa tjetër ka mendoj. Nga se çdo parti ka ngritjen e sajna në bazat të akides besimin të cilin beson ajo parti. E gjenë këto libra, nuk i zonë. Kjo shumë pastaj janë ndihmon ative laikëve, nga se ja ke ngushtu islamin, e islami janë shumë i zonë. Apo a gjenë dhe një libër e cili flet për gjihadin? Nuk gjenë?
E nëse flet për një xhihad i cili do të me luftua edhe që është obliguar deri në ditën e Kiametit. Mirë po, a gjen dikon në një libër i cili flet se do të mu luftua ato të cilat kanë dalë prej fejes, xhihadi i murtedave, që është obligimi muslimanëve? A gjen në një libër i cili flet se do të mu luftua qeveritë të cilat kanë dalë nga ligji i Allahut Azza wa Jall edhe kanë bë kufër? Këta shumë pak e gjenë. Pse? Nga se i kanë kushtu shumë disa gjonëve, ndërsa i kanë lanë disa të edhe pse gjenë, në po thërë se nuk gjenë absolutisht heq kur gjonë gjenë prej kësajna, po flasim se kur ti bësh një krahasim mes këtyre libra edhe tjerave, gjenë se këto shumë libra nga këto tema shumë pak është shkrujten. Nga se kur flasim na për këtë, nga se shumë është çështje e rrezikshme, me sundu një qeveri edhe më të obligu ti muzikue të një ligj tjetër veç islamit, kjo është kufër të cilën nuk bojnë khilaf dy veta që janë musliman. Nuk bojnë khilaf këtë mesele dy veta që janë musliman. Qeveria e cila gjykon me ligj jo islam, plus asajna, jo vetëm që rrin me qëta, po të obligon ti muzikun ata, këto zbojnë dy veta musliman polemik, a është kjo kufër apo s'është kufër. Nëse ju përzit meselja, po du mja të regu një çështje, se tre çështje janë për të cilat flitën çështje bekim. Njëna është me nxjerr ligje vet, kufër, pa kur një pardyshime të këtë ulemati, bijma, me obligu njerëzit mu gjikue në kufër, me përqime këtë ulemava, vlumja ligje që kanë shkufër, e që ai se kanë nxjerr për e ka gjetë qashto, ai që kanë në qeveri, edhe mos urdhrimi i njerëzve mu gjikun ata. Që të vjetë mbet polemika. A ka një sistemi i cili e vlën, a ka një shtet që e ka vlu sistemin e vetë, e pastaj nuk i obligon muslimat mu gjikun atë liq? Nuk ka. Apo a gjendë një libër e cila të mëson tije me veprua dhe se e ki të obligushme si musliman për këthimin e khilafetit? Edhe këta nuk e gjonë. Në të kuti bashkërasime, ose gjenë pak në këtë qështje, ose gjenë se një dalim të madhë mes këtyre librat të cilët janë shkrujtën, ndërsa shpesh harigjon shumë është shkrujt meselet fiqhit, që ishte e fiqhit që janë meselet vogla, ose gjenë një libër me vëllim është shkrujt meselet fiqhit, a këta shqip që e meselet ndërsa është shumë mesele vogël, që shkam pa në një rast, kam pa libër, është shkrujt komplet një libër, sëll, për ato që hajnë buk me luga. Se s'do të më hangër me gishta. Komplet një libër. Mirë, po kur tash që e ka shkrujt që këtë libër, nuk e gjenë një libër e ka shkrujt për një mesele shka shme madhe se kjo. Mirë, po e gjenë libër në ti, është shkrujt në qëta. Në të kja shumë gabim i madh, mesin e muslimanëve kjo s'ka ndodhur. Nëse tojmë në përshembull arsyeja atyre të cilët thuhet se pse jo kështu po veproni, pse për shembull po i shpërndani vetëm këto libra, se s'po mundoj me rrit në kteben, me rrit librarinë e muslimanit, me pas në gjitha temat, kam të thonë kjo është e kërkuar tek njerëzit. Kjo është ajo që po lexohet. Kjo janë njerëzit që po e kërkojnë. Çka më bëna? Në këta nuk do të më hecën ato të cilët botojnë libra ato dhe përkthejnë libra, shkruajnë libra në për çeft popullit. Po ti do të më kanë i cili do të hec popullin dhe ja pran popullit lexim. Nga se nëse vepron që që çdo populli, ti ke shku tamam për çefti ative laikave, nga sa i ka që çdo çeft tim janë ngushtuar me islamin njerëzve dhe me dita islamin vetëm se namaz. Sigurisht që është ashtu ndo, se dikush e njeh islamin vetëm se ibadet, namaz edhe Ramazan. Çukat. Ndërsa disa njerëz e njohin islamin vetëm se zikr. Ta e keni se sufit, se islami atyre është vetëm zikr, për te zikrit ma tej për smar pjesë islami. Nëse e gjon disa tjera thonë, islami ka metën vetëm se në akhlaq. Edhe gjithë ditën ban muhabet për moralin dhe akhlaqin. Kur gjon tjetër thanë ma tej për sukur ki islami ki zbrit vetëm me përmisu akhlaqin, moralin e njerëzve. Kur gjon ma tjetër. I gjon disa tjera thonë se islami ka metë vetëm se në rroba. Vetëm kjo, edhe gjithë ditën të folti për çatë çështje se do të më vesh si musliman, edhe më vesh teshat islame. Ndërsa më tepër, sukur që islami nuk ka zbritur më tepër.
Ndërsa disa i gjanë janë pështjellë janë ka vetëm disa mesele të fiqhit, të vogla edhe më tepër, nuk ju intereson edhe gjithë ditën polemik bëhet veç për çata. Apo e gjejnë është ka për disa mesele çështje terminologjisë hadithet edhe më tepër, nuk ka nevojë me bisedua, në të këtë që është e gabume, këtë këto janë pjesë dinit, prej këtë kësajna do të na me njoftën, mirë po këtë dinit nuk do të me të njona prej kësajna. Nga se dini Allah Azza wa Jall është i gjanë, e ti kur ta ngushtosh, ke shku tamam për çefin laikave. Kur ti flas pasaj njerëzve, kur fillosh të i flas se Islami është i kompletuar, Islami merr pjesë në gjitha strukturat e jetës, në çdo anë, në çdo pikë, në çdo punë, duke filluar se këtë që lind prej tauhidit, në Allahun Azza wa Jall, duke njohur tauhidin, njohurinë e Allahut Azza wa Jall, besimin ditën e gjykimit, kur ti flas ative se do të me punua dhe me veprua dhe se do të me gjiku ligje Allahut dhe se Islami është sistemi i cili gjikon marr shtet, është marr pushtet, sundon, ju habitët edhe i duket se ti folti për ndonjë islam këtë tjetër, kurse kanë këtë fe, su kum i pasor aty me një fe tre, ku ti folsh pastaj se shkolla laike është mëdhëb i kufrit, e ku ti folsh se demokracia është mëdhëb i kufrit, e ku ti folsh se socializmi është mëdhëb i kufrit, këtë tamam mos atëra marrësh se ti ja se ti je musliman, ja se kush e di çfarë mezhebi pas ka dalë, se kjo kurs të shkollë më herë. Apo kur ti thrash se dosh me vepru për thimin e mirë po, kur thot ai se këtë çështë këtë është politik edhe se Islami nuk merr pjesë në këto zona, kjo thot për xehli që ka se sikur të ishte folën në hutbet e xhamisë, sikur të ishte folën në për durus, dersa që janë marrë me njerëz, sikur të ishte folën në për xhamia, sikur të ishte shkruar libra të lehta të vogla për këtë çështje, me siguri se njerëzit e kishin thonë këta, nga se kishin pas njohuri për këta. Në thot neve në obligohet se edhe ai që ka shkruar libër, edhe ai që ka përkthen, edhe ai që ka shpërndal, edhe ai që ka zboton, mu mundua që më afru njerëzve Islamin, edhe me pas atë në bibliotekën e tyre çdo gjë e cila merr pjesë më afru Islamin, ashtu siç është, e mos më afru Islamin ative, ndam, domethënë soptum, pjesë të vogël të Islamit, apo më afru Islamin me tmeta, Islam me tmeta, e jo që ka zbrit për Allahut Azza wa Jall, duke o mundu më avo qefin njerëzve se këto libra po vlehen më shumë, që këto po shiten më shumë, edhe na që to po i botojna, apo që to po i kanë qef njerëzit, që to na po i botojna, jo, po na veprojna këtë tjetër mënyrë, kështu që Islami mu përhapën e mu afru tek njerëzit e mu kuptua më mirë. Ndërsa disa arsyetojnë se ne nuk e bojna këtë, nga se me shkrujtin këto mesele në këto çështje është shumë problem i madh. Nuk është mesele lehtë. Do të me pas shumë njohuri. Në realitet është kjo, se njeriu do të me pas njohuri rreth kësajna, edhe do të me shkrujt për këta. Mi po tham atëherë, ku janë ulemat që s'ka shkrujt? Cili është alimi i cili ka shkrujtën këtë çështje? Cili është prej ulemave i cili ka shkrujtën çështjen e demokracisë, shkallë demokracia në peshojnë islame, ka shkrujt një libër. Cili është kreative që ka shkrujtën për socializmin komplet një libër. Ata nuk e zinë. E kur nuk shkrujnë ata, dikush do të më shkrujt për këto, se kënë çështje e besimit, nuk kam në qëllimi me nënçmua hazëllar nga të ka prej ulemave të cilët kanë shkrujtën, pa ajo që është shkrujt, që është tash më herët në krahasim me atë që ka shkrujt në tjera mesele është shumë pak. Është shumë pak. Në të se Islami do të më afru njerëzve komplet, që është ka zbrit për Allahut Azza wa Jall e në gjitha ana më afru ative. Edhe mu mundu për ndryshimin e jetës muslimanëve apo umetit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, të cilën ata sot po përjetojnë. Kur flasim për diturinë dhe shëndorin e asajna, këtu morën pjesë pastaj mësimdhënësit, profesorat, arsimtarët, duke filluar prej klasës parë e deri në vitin e fundit të fakultet, apo kush ka me magjistratura i cili nga në magjistraturat risalen që ka ban atë mbrojtën kur e mbrojnë magjistraturën, ai personi që ka e këshyr, atë doktori patjetër do të mundu edhe në ato raste që me vepru me dhon obligimin e vet të cilin e ka për umetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam.
Për shembull, ata të cilët janë profesorë dhe arsimtarë për shkollat musliman, do të më mundue me ndryshue programin e mësimit të cilën për shkolla. Më mundue gjithçka që më dhon obligimin e vet të cilën e ka ata. Edhe tjetë programi i shkollës në shërbim të islamit. Që mos tjetë atyva vetëm se me dhon mësimin edhe me përfundu me kaq. Mos tjetë qëllimi i tyre vetëm se me dhon mësim. Po do të më ditë se kjo është dini Allahut Azza wa Jall, është prej Allahut dhe ka zbrit, dhe se kjo s'ka kundërshtim kur gjë me shkencën, dhe se shkenca është çështja e cila gjithmonë vazhdon, zhvillohet. Ai do të më shfrytëzoj këta në shërbimin e islamit. Në thotë, s'ka në kundërshtim midis islamit edhe shkencës kur gjë. Bile shumë gjëra të cilat janë shkencës do të më shfrytëzoj ai, më ofrua talebës studentët që në ka pra vetës, më jam mësu edhe më jam shpjegua që me ato etiket, ato mësime që ja ka dhënë profesori, argumenta se dini Allahut Azza wa Jall është din i vërtet. Apo sa Allahu Azza wa Jall është krijuesi çdo gjëje. Në të tjetë profesor i cili me ato që ka shpjegon mundohet që në zemrën e studentit që në ati dhomësim të fut besimin e jo kufrin. Tjetë me një fjallë shërbetor i besimit e jo shërbetor i kufrit që janë kanë dhe i tash. Pastaj pastrimin e lëmive, çka do të më bëjë profesori, me pastruat lëmin që ka jetë. Nga se lëmin që i kanë dhënën, shpesh e ke pa atë kufrin qartë aty të kathirën ata, ai do të me pastru nga taj që e ka shkujt libën, ka mundësi o kona i kaferi mal, e kjo si musliman nuk i lejohet me dhënë atë kufrin edhe me thirrë të studentat e vetë në kufër, nga se bëhet njëjtë si krajatori që e ka shkruajt ata. Po aty ju duhet me kallëzu se këta që e ka shkruajt ki kafiri mal, nuk është prej dinit, a kjo nuk është e vërtet, por realiteti është kështu edhe kështu, e me mbjellë islamin zemrat e muslimanëve. Kjo është obligim i profesorave, edhe mi tregua dalaletet edhe kufrat e ative të cilë i kanë shkruajt të libra të kufrit, edhe mi afru njerëzve imanin, besimin, si dhe më studenta vetë për shkak se janë përgjegjësa për ata. Edhe me këta, kur ta bën profesori këta, atëherë kjo është edhe profesor, edhe thirrës në besimin e vërtet, edhe udhëzues, drejtues i njerëzve në rrugën e drejtë. Tash u vizon në rastin pastaj, kur t'ju jipet rasti, mundohet gjenë shansa që ai t'i flet studentave të vet në klasë për dinin e Allahut. T'i jep atje, t'ia kupton, t'ia shpjegon disa gjëra, t'ju mundohet që ata ta kuptojnë islamin sa më mirë, që përforcohet besimi në zemrat e studentave, edhe t'ia shpjegon ndonjë mesele prej meseleve të fesë atyra, edhe të mundohet që aty t'ju jep edukat islame edhe kështu më radhë. Nëse dojnë këta me veprua, pa tjetër ju duhet ative që me njoft shkencën e vet, edhe me njoft fena Allahut Azza wa Jall sa do kudo, që me pas mundësi me mësua studentave diçka nga Islami, nga se me këta çka ato jetojnë sot, s'kan mundësi kur gjë me ngrit ato, nga se jetojnë në xehel të madh. S'kan njohuri hiç rreth Islamit, as që kanë keq shumë pak, po aty duhet më tepër, kështu që me ngrit në zonat e vet në çështjen e besimit. Nësa pas diturijës që e mërë njeriu edhe e morën vesh se çfarë dituri duhet njeriu, atëra ju duhet ati vepra pas diturisë, ndërsa vepran të cilën na kemi fjalën të cilën duhet me bëjë muslimani, nuk e kemi për qëllim veprën e cila e kthen khairin veç për ata. E bën atë vepër edhe dobija të vepra mbet tek ai, e nuk shtrihet më lart. Po e kemi fjalën se ati pastaj ju obligohet, pasi që ta kupton dinin tamam, që do me veprua vepra të cilat dobija e së cilat kthehet në umetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam e jo vetëm taj. Duke filluar prej vetës, familjes, e pastaj me gjithë njerëzve, duke u mundu atyre me hap syt njerëzve se të shohin më mirë çështjet e realitetin e zonave që ka po ndodh me ato, t'ja tregojnë atyve
arminkun edhe minkun. Arminkun që ka kanë prej mrena edhe që ka kanë nga jashtë. Që të regojnë muslimanëve me veprën e tyra, me fjalët e tyra, se në çfarë fatkeqësie janë të jetu musliman sot, mos ta pengon kjo pushteti, as qeveria, as kur gjatë që ka, mos ta pengon ata nga kjo rrugë, po të vazhdon ajnë ata, mos pengohet as nga ngushticat, nga vështirësitë të cilat pengesat që ka i gjenë, para vetës kur të fillon me këta, nga sa gjithmonë kam i gjetë këta pengesa, po e do të me pas parasysh se është thirrës në dinën e Allahut Azza wa Jall, është shërbetori këtij dinit edhe patjetër e ka kjo është natyrë ligj Allahut Azza wa Jall, që thirrset dhe prusit çka punon veprat, të cilat Allah Azza wa Jall i ka obliguar, kanë mindodh ato pengesa prej njerëzve laik edhe shërbetorë të tyra. Pra, përfundimisht është i obligohet besimtarit vepron për këtë din. Veprat e tija janë nga këtë dini edhe të vepron për këtë din. Patjetër ju duhet mi mbledh njerëzve edhe mi thirr njerëzit në ato që Allahu e don edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, qofshin ata gjanat besimet apo fjalë apo vepra. Edhe patjetër do të mi mbajt gjitha lodhet të cilat e goditin ata në këtë rrugë. E patjetër ju duhet atij që të bën xhihad në rrugën e Allahut Azza wa Jall, për mund të ngrit fjalën e Allahut Azza wa Jall, edhe me luftue çdo kënd i cili lufton Allahun edhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, kështu që të humbet fitneja, të humbet shirki, të humbet kufri, edhe të mbet dini vetëm se për Allahun Azza wa Jall. E me kaq na e përfundojmë, edhe pse e dim se na nuk e kemi kryer atë obligimin që është dashur me kry komplet, shka e kena na bikryje, po i mundu mi adha një fotografi muslimanëve rreth shkollës laika edhe fryteve të saj të fllëçta, të cilat i japin ato. Wa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.